Gjdo shqiptar që ka ndërmën të marrë pjesë në për protesta të organizuar nga të tjerë, apo të organizoj vetë një protest, duhet inkurajuar dhe duhet a di shumë mirë që nuk mund të marrë lejën policië, por mjafton që të dalë në protest, madje nga nga tjetër mund qoj vetëm një njoftim një polici një tjim, për të përmbarvajtje e protestës, sepse ka ndodur një keqë kuptime ne aktu në Shqipëri dhe do doja ta transmitonim edhe në përmjet kësaj bisede, kur organizohen protesta nga grupet saktuara, nga njerës, nga individet tjere tjere, në Shqipëri konsiderohen dy palë, policia dhe njerësit që protestojnë. Në fakt nuk është këshu, në gjithë botën. Njerëzit që protestojnë për një kaos, kërkojnë ndimën e policisë për mbarvajtjen e protestës për të eliminuar elementet provokativ që mund vinë për të prishur protestën. Pra, kjo është roli i policis në të ras. Nuk mund këtë roli i policia që të përdore si një kamzhik apo të përdore kërbacin dhe i qytetarve. Këshu që e parën të këndvështrim është momenti për të eqër dorë nga kjo keqkuptim që, që do të thotë policia dhe qytetarë duhet tjenë aleatë Në, në një protest dhe të mos jenë palë të kundërta. Pra, kjo është botë kuptimi i protestës në gjithë Europën përëndimore në atë vënde ku ne duhem shkoj. Pra, ndaj unë e përshëndes të këtë vendim gjukatës kushtetusën.